Frequentimi i bibliotekës është një refren i vazhdueshëm për pashketokrin në Lezhë. Përshëndetje. Gruaja mirëditore mban bisupe plot 71 vite, por pasioni për librin e ka bërë që të sfidoj moshën e të jetë lexuese e rregullt. Ajo tregon se ka nisur të lexoj libra që në moshën 12 vjeçare, ndërsa dhe sot 2 orë në ditë ja kushton leximit. Unë kam bërë 7 vjet shkollë. Kur kam marrë klasën e 7, vllai ishte në punë, vllai lexonte shumë libra. Edhe më jepte edhe mua që të lexoj. Nisa të lexoj. Pastaj mas 2 vjet shumë martova. Në fshat ku martova në Vrenjë, aty ishte një mësues nga Tirana, një mësues letërsie shumë i mirë. Ai kishte bën një bibliotekë të bukur aty, kishte libra të amatërishme. Dhe fillova të merrja. O lexosha natën, lexosha në ditë shiu që si shampun, u përkushtova shumë. 2 orë i kam vetëm për me lexu. Problemet shëndetësore i sjellin lodhje, por dëshira për librin e bën të harrojë gjithçka. Një lodhje, unë nuk lexoj për shembull në gjysore, po shej, lexoj prap, baj ndaj punë, lexoj prap, sepse njanin sy e kam me lente, me tjetër nuk shoh fort mirë, po e kam sy zot atë shumë mirë. Dhe. Nuk e muaj mena në smundhikut, jam shumë optimiste, nuk edhe se kam 3-4 lloje smundje është në trup, nuk du mi a di, tham s'kam gjan, edhe njëmon shumë kjo punë. Fanatizmi asaj kohe dhe martesa hershme e ka penguar këtë grua mirëditore që të ndjek shkollën të cilën e ka patur me mjaft pasion. Unë kam dasht me ndjek shkollën, por fanatizmi ka qanë kulmin e kulme dhe të atëhere. Unë jam fejun në moshën në një vjeshe, një zhëdhëmje shpirtnisht kur e tham, sepse isha kret e mitur. Pashketokri është vlerësuar dhe me certifikat mirënjohje nga Biblioteka Gjergj Fishta në Lezhë për interesin që ka treguar për librin si një ndërlexueset më të rregullta.